Mirëdita, miqtë e mi të TikTokut. Një përshëndetje për zemrat dhe mi njohjet pakufishme për të gjithë ju, për të gjithë qytetarët që mbushën, zbukuruan aq madhrishëm bulevardin dje me pjesëmarrjen tuaj në protestën më të jashtëzakonshme që Tirana ka njohur. Por në këtë mesazh duhet gjithashtu një falënderim dhe mirë njohjet për zemrët, për të gjithë ju miqtë e TikTokut, që në 30 ditë e shndruat në një histori suksesi të vërtet komunikimin tonë, me 1.300.000 shikime dhe 10 mijëra ndjekës. Së bashku, ne jemi njërës të rekordeve të mira. Treni ynë nuk ndalet më. Ai do kaloj nga stacion fitorje në një stacion tjetër, gjerën destinacionin final, shpëtim në Shqipërisë. Për ju, të ardhmen tuaj dhe për të gjithë shqiptarët, Zoti ju bekoft. Faleminderit shumë.